Ka nisur në Shkodër implementimi i projektit mes Shqipërisë dhe Malit të Zi, promovimi i turizmit në zonat malore ndërkufitare nëpërmjet lidhjes së aksesit me internet të shpejtë për zonën e pjeshkëve të Nemuna. Të pranishëm për të prezantuar nisjen e projektit ishin ministra e inovacionit Mirela Harito, si dhe zëvendës kryeministri dhe një herësh ministri për telekomunikacionin dhe shoqërinë informative në Mal të Zi, Vujica Lazovic. Ky projekt synon të promovoj internetin e shpejt në disa shërbime në zonën e bjeshkëve të Namuna, edhe disa gjëra që kanë lidhje me qytetin e Shkodrës, do t'i japi një hovë të ri turizmit, sepse mendojmë që në këtë mënyrë krijon interes pasaj për operatorët privat që ata vetë të investojnë në këtë fush, për operatorët e telekomunikacionit, dhe në këtë mënyrë t'i japim një hovë të ri zhvillimi gjithë zonës. Aksesi i shërbimeve elektronike dhe arsimit në fushën e ICT-s si dhe lidhja me disë bizneseve lokale janë padyshim çështjet kryesore në zonat malore. Këto probleme mund të zgjidhen në mënyrë cilësore përmes zgjidhjeve teknologjike. Ministra Harito u ndal edhe tek reforma territoriale, për të cilën tha se qeveria është e vendosur për të shkuar deri në fund. Tek ne është veçanërisht e domosdoshme dhe ajo që është shumë e rëndësishme të kuptohet është që në këtë gjë vetë opozita, Partia Demokratike, është dakord që reforma territoriale është e nevojshme në Shqipëri. Kjo iniciativ do të promovoj dhe përmirësoj kuptimin e kontributit të broadband në zhvillimin social dhe ekonomik të zonës në sektorët më të përshtatshëm nëpërmjet një analize cost-benefiti.